Shpëtimtarë që punojnë në anën Ukrainës së të lumnit Dnipro raportojnë se kanë punuar në zjarr. Problemi më i madh për momentin nuk është uji, janë rusët në anën tjetër të lumit. Ata po na granatojnë, tha Andrei Negrich, i cili koordinon përpjekjet e shpëtimit për organizatën amerikane të ndihmës Global Empowerment Mission. Mbrëm vonë le të kujtojmë gazetarët e Reuters, dëgjuan 4 sulme artillerie pranë një zone të banuar nga e cila u evakuan civil për shkak të përmbytjeve të shkaktuar nga shembja e digës Nova Kavovka. Donë se çmimet e shumë produkteve në botë kanë rëndjeshëm në krahasim me një vit më parë, kur kulmuan për shkak të pastojave të sulmeve të Rusisë në Ukrainës. Bizneset prodhuese shqiptare vijojnë të rriten me ritme të larta. Kostot janë rritur si për prodhuesit për tregun vendas ashtu edhe për eksportuesit. Këta të fundit po vuajnë dhe pasojat e zhvlerësimit të ndjeshëm të euros që ka ulur të ardhurat e tyre të konvertuara në lek. Instat raporton se në tremujorin e parë të vitit 2023, indeksi i çmimeve të prodhimit arriti një 129.5 kundrejt vitit 2020. Krahasuar me tremujorin e parë 2022, indeksi i çmimeve të prodhimit shënoi një rritje me 9.4%. Një vit më parë ky ndryshim ishte 17%. Indeksi i çmimeve të prodhimit në tremujorin e parë 2023 shënoi rritje me 1.5%. Krahasuar me tremujorin e 4 2022, krahasuar me tremujorin e parë 2022, rritja më e madhe e çmimeve prej 18.3% vërehet në seksionin energji elektrike, gaz, avull dhe ajër të kondicionuar, pasuar nga seksionet industria nxjese me 13% dhe industria përpunuese me 7%. Brenda këtij seksioni rritja më e madhe e çmimeve vërehet në aktivitetin shtypshkrim dhe rigurprimi medjave të regjistruar me 25.4%, pasuar nga aktivitetet prodhimi drurit dhe produkte prej druri dhe dushku. Përveç mobiljeve, prodhimin e artikujve prej kashte dhe dzukthi me 15.1%, prodhimi produkteve minerale dhe jo metalike me 13.2%, pajisjet e tjera transporti me 11.4% e të tjerë. Nga ana tjetër, ulja më e madhe e çmimeve vërehet në aktivitetin prodhimi mjeteve të transportit, rimorkeve dhe gjysmë rimorkeve me 4%, pasuar nga aktiviteti përpunimi i koksit dhe rafineritë në produkteve të naftës me 2.8%. Kryetari i Komisionit të Kuvendit të Serbisë për Kosovën, Milovan Drăciun, ka kritikuar emisarin amerikan Gabriel Escobar dhe atë të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, duke thënë se kanë pikpamje të gabuar për situatën e veritë të Kosovës. Sipas tij, Escobar dhe Lajçak po përpiqen që pjesërisht të largojnë shkaqet e krizës. Flitet për tërheqje të njësive speciale para policore nga 3 komuna në veritë të Kosovës. Aty janë 4 komuna. Problemi kryesor nuk është ato thjesht tërhiqen nga ato ndërtesa, por që në përgjithësi tërhiqen nga veriu i Kosovës. Nëse nuk flisni për këtë, nuk i largoni plotësisht shkaqet e krizës, ka thënë Drăciun. Ai ka folur edhe për takimin e kryeministrit Kurti me Escobar dhe Lajçakun, ku ka thënë se nuk e di se për çfarë kanë rënë dakord, por si i duket që nuk ka pasur progres përderi për shkallëzimin të situatës e as për themelimin e asociacionit. Drăciun gjithashtu ka deklaruar se nuk ishte mjaft i qartë për deklaratën e Escobarit se asociacioni do të formohet me apo pa Kurtin. Se si qeveria në Prishtinë duhet të formojë asociacionin pa njeriu në parë të qeverisë dhe se kjo nuk është e mundur. Emisari amerikan Gabriel Escobar ka folur për deklaratat se Serbia ka shkelur maveshjen e orit pas votës së saj kundër antarësimit Kosovës në Këshillin e Europës. Ai tha se edhe Kosova kishte detyrim nga kjo marveshje që të niste diskutimet për themelimin e asociacionit, për të cilën tha se nuk e ka bërë. Prandaj u shpreh se ose të dyja e kanë shkelur marveshjen ose asnjëra. Çfarë ju morët ishte një marveshje normalizimi në terma europian që i kërkon Serbisë të një integritetin territorial, sovranitetin, kontrollin administrativ, ju një flamurin, diplomat, simbolet nacionale, pasaportat, dokumentat qeveritare dhe nuk i blokon përpjekjet e Kosovës për integrimin në organizata ndërkombëtare. Dhe dikush thot që Serbia veç se e ka shkelur këtë, por në anën tjetër Kosova duhet të fillonte me njerë diskutimet për asociacionin që nuk e ka bërë, ose të dyja janë duke e shkelur ose asnjëra, tha Escobar në një takim me gazetarët duke theksuar nga këndvështrimi SBA-s, deklarata politike e marveshjes ishte zyrtare për ta zbatuar atë, kështu që të dyja palet e kanë shkelur. Zëdhënësja Ministrisë së Punëve të Jashtme të Rusisë, Maria Zaharova, lidhur me deklaratat e dërguarit të posaçëm për dialogun, tha se krahasimi marrëveshjes mes Beogradit dhe Prishtinës me marrëveshjen e Minskut është thelbësisht i gabuar. Më herët, Miroslav Lajçak ka deklaruar se marrëveshjet e arritura ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës në fillim të vitit duhet të jenë udhërrëfyes për ulje tensioneve dhe ka shtuar se ato ndryshojnë nga marrëveshjet e Minskut për Ukrainën atë se BE-ja është e përfshirë në to. Zaharova theksoi që sipas saj problemi nuk është në kokëforcinë e Beogradit, por në qasjen që injoron interesat kombëtare të Serbisë dhe promovon pavarësinë e Kosovës,
duke injëruar rezolutën themelore 1244 të Këshillit të Sigurimeve të OKB-s. Ajo shtoi se përkundër dështimit të dukshëm të ndërmjetësimit të BE-s në dialogun për Kosovën, Brukseli vazhdon të përsërisë BE-ja është e nevojshme për zgjidhjen e problemeve në rajon, duke varrosur në të njëjtën kohë marrëveshjen e Brukselit mes Beogradit dhe Prishtinës nga viti 2013-2015, vitet e cilat sipas saj zyrtarët evropian tashmë me zë të lartë po përpiqen që t'i harrojnë sikur mos të ekzistonin kurrë. Deputeti Bexhet Pacolli ka shkruar në lidhje me klimën e krijuar së fundmi pas tensioneve në veri të Kosovës. Ai ka thënë se gjuhat të cilën po i përdorin qytetarët për krahas të kryeministit Kurti ndaj ambasadorit Hovenjer dhe të dërguarit special Gabriel Escobar është shqetësuese. Kur po shoh qasjen dhe dëgjoj gjuhën kundër të dërguarit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe ambasadorit amerikan Jeffrey Hovenjer në komentet e qytetarëve tan për krahas të kryeministit Kurti, vërtet shqetësohem. A është ky identiteti ynë i ri? Urrëtia dhe nxitja kundër aleatit ton më të madh dhe më të sinqertë të shmenduria e radhës. Shkruan Pacolli teksa dhe shton: A i dini që pa mbështetje në SBA-s Kosova nuk mund të ekzistonte si shteti pavarur? Pavarësisht se kush ju ndihmon në jetë, mirënjohja është detyrë. Ne kur nuk do të jemi në gjendje t'u kthejmë aleatëve tan atë që ata kanë bërë për ne, dhe kur nuk duhet t'i lëndojmë apo të mos jemi minjos ndaj tyre, ka deklaruar Pacolli. Mbrëmjen e 6 qershorit ishte nata e parë në qeli për ish-kryebashkiakun e Durrësit, Van Gjushdako, i arrestuar me urdhër të SPAK për akuzën e shpërdorimit të detyrës në dy raste. Në të vëmë son se në orët e vona të mbrëmjes së djeshme, ai është larguar nga ambientet e drejtorisë vendore të policisë së Tiranës, ku u vedorzua pas ditën e së hënës, për të vendosur te bloku i sigurisë në rrugën Minepeza në pritjet për të dalë për mas sigurie në gjykat. Sipas avokatit Petrit Ismaili, mbi klientin e tij Van Gjushdako rëndojnë dy akuza. Akuzat është një akuzë për shpërdorim detyre në dy raste. Një rast është kallëzim i një grupi banorësh në një pallati të ndërtuar në qendër Durrësit, të cilë pretendojnë që ka patur shkelje në kolladimin e objektit, dhe një kallëzim është në prag të zgjedhjeve të vitit 2021 nga zoti Ferdinand Xhaferi, në atë kohë kryetari i Partisë Demokratike Dega Durrës. Këto janë akuzat për zotin Dako. Ndërkohë mësohet se deri tani janë ekzekutuar 5 nga 10 urdhër arreste të nxjerra nga prokurori i çështjes dhe firmosur para ditën e 6 qershorit nga gjyqtari i gjykokos Rion Bani. Në orët e vona të mbrëmjes është vetëdorzuar dhe një grua, ndaj Van Gjushdakos, të katër ish zyrtarëve të drejtorisë urbanistike së bashkisë së Durrësit dhe ish drejtori në Adhurim Çehaja e pronarin e një kompanie ndërtimi, Fiçëri Faruku, dhe është firmosur masa e sigurisë arrest me burg, ndërsa për tre në punë se gra është vendosur masa e arrest shtëpie. Tensionet në Kosovë apo Serbi do të kenë ndikim në zhvillimin ekonomik të dyja vendeve. Kështu tha në intervistë kryetari i Odës së tregtisë dhe industrisë në Serbi, sadyrë tha se çdo investitor ose blerës trembet nga këto tensione. Kjo nuk është e mirë, është shumë e keqe. Ne kemi një marrëveshje të përbashkët se si do zhvillohen proceset. Atëherë duhet të qëndrojmë besnike asaj. Nëse nuk i qëndrojmë, atëherë prodhuesit do të largohen, dhe nëse prodhuesit largohen, atëherë largohet paraja, dhe atëherë vendoset dhe drynja e atij biznesi hacadez. Shtetas dhe shqiptar, por sidomos emigranteve, do t'i kushtoj shumë udhëtimi me avion për muajin gusht, duke rrezikuar të dekurajojnë ardhjen e shumë emigranteve pranë të afërmë. Çmimet e biletave përmes aeroportit të Rinasit, që këtë vit janë shtrejtuar ndjeshëm që në muajt e parë të vitit në gusht, kanë kursyer edhe më tej. Sidomos për emigrantët, tarifat janë shumë të pafavorshme, pasi udhëtimi drejt Rinasit është shumë i shtrejtë në fillim të muajit gusht, kur vin pjesa më e madhe e tyre, dhe largimi nga Tirana kushton më shumë në fund të muajit, duke qenë mesatarisht mbi 200 euro vetëm një drejtim. Edhe nëse gjen një bilet më pak si 100 euro një drejtim, kryesisht me Italinë që i ka çmimet më të lira, kthimi është gjithnjëshumë më i shtrejtë, mbi 100 apo 200 euro, duke bërë që bileta vajtja ardhje të kushtojë mesatarisht mbi 150 euro, duke arritur dhe në 455 euro në destinacione turistike si Spanja. Gushti gjithnjë ka pasur çmime të larta të avioneve për shkak të fluksit të lartë të udhëtarëve nga emigrantët dhe turistë, por vitet e fundit biletat ishin ulur pas hyrjes në treg të kompanive low cost, teksa në 2023 ato kanë kursyer sërish duke arritur rekorde të reja. Zëvendës sekretari amerikan i shtetit, i cili ka ardhur në Kosovë për të bindur kryeministrin Kurti për kërkesat e SBA-s dhe BE-s për qetësimin e situatës në veri, ka folur edhe për atë se a duhet krijohet asociacioni para apo pas zgjedhjeve. Gabriel Escobar nuk ka dhënë përgjigje në këtë pyetje, duke e gjuajtur topin tek Bashkimi Evropian.
Pozicioni ynë është që marveshja duhet të realizohet me njerë. Nuk mund të ignorojmë asociacionin që është edhe në marveshjen e Bruxellit, atë të orit dhe në konkluzionet e këshillit e Europian. Kemi kohë që presim dhe pyesim sa kohë akoma duhet, tha Escobar. Duke folur rreth asociacionit dhe integrimeve europiane, Gabriel Escobar ka deklaruar se krejt çka dëgjojnë nga Kurti dhe Bislimi është Serbia. Kur ne flasim me kryeministrin Kurti dhe zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, ajo çka ata duan është të flasim për Serbinë, kurse ne duam të flasim për integrimin e Kosovës në Europë dhe organizatat euroatlantike, ka thënë Escobar duke theksuar gjithashtu se me një asociacion me kushte europiane, me mbrojtje të pakicave, unë do të kem një platformë me të cilën mund të shkojnë te vendet e tjera europiane dhe të them se ata e bën atë që kërkuam, dhe se ne duhet të lëvizim përpara që Kosova të ketë më shumë përfitime, por unë nuk mund ta bëj këtë nëse Kosova nuk e bën pjesë të saj marrëveshjen e deklaruar, ka theksuar Gabriel Escobar. Presidenti Serbisë Aleksandar Vučić tha se është koha që autoritetet në Kosovë të përmbushin obligimet e tyre dhe se para së gjithash të formojnë asociacionin e komuneve me shumicë serbe. Sipas një postimi në rrjetin social Instagram, Vučić i bëri këtë deklaratë gjatë takimit në Beograd me emisarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajčak dhe të Shteteve të Bashkuara, Gabriel Escobar. Që nga dita e parë Serbia ka qenë konstruktive, konsistente dhe partnere që ndryshme në të gjitha proceset që do ta çonin në ruajtjen e stabilitetit në mbar rajonin. Porositas së është kohë që Prishtina përfundimisht i përmbush obligimet e saj dhe mbi të gjitha formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në përputhje me marrëveshjen e Bruxellit, ka shkruar Vučić në Instagram dhe ka shtuar: "Dua të besoj se pjesa bashkësisë ndërkombëtare që ka ndikimin më të madh në Prishtinë ka dhe mekanizma që mund ta çojë në realizimin përfundimtar të obligimeve që Prishtina i ka pranuar dhe nënshkruar më shumë se një dekadë më parë." Emisari amerikan Gabriel Escobar i ka dhënë dy ditë afat kryeministrit Kosovës Albin Kurti që të pajtohet me kërkesat e SBA-s dhe BE-s për situatën në veri, meqense të premten, ai dhe emisari Lajčak do të raportojnë e prorve të tyre nëse ka patur sukses apo jo. E para është deeskalimi, e dyta është se duam të shohim zgjedhje të reja me pjesëmarrjen e serbëve, dhe e treta duhet menjëherë të lëvizim drejt zbatimit të marrëveshjes Ohrit që nënkupton se duhet të shohim përpjekje reale nga Kosova që të angazhohet për asociacionin dhe po ashtu duhet të shohim hapa nga Serbia, ka deklaruar Escobar në një takim me gazetarët. A gjithashtu theksoi se nëse Kosova nuk do të ndërmarrë veprimet e kërkuara, do të ketë pasoja, por se ato s'do të ndikojnë në raportet afatgjata mes SBA-s dhe Kosovës. Dua ta bëj të qartë që ne nuk e shohim këtë si pasojë për marrëdhëniet tona afatgjata, por veprimet e marra ose jo të marra do të kenë disa pasoja, të cilat do të ndikojnë pjesë të raporteve tona. Nuk dua të flas më për këtë. Escobar tha se në raportin me Kosovën se kanë të njëjtë si me Serbinë, kur u pyet për atë se si një pjesë e opinionit e pasi ndryshkim vetëm të Kosovës dhe jo të Serbisë. Ne nuk e kemi të njëjtë raportin me Serbinë siç e kemi me Kosovën. Serbia nuk është një kandidat date për në NATO, u shpre emisari amerikan. Kërkesat e zyrtarëve perëndimor për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës duhet të pranohen nga kryeministri i vendit Albin Kurti dhe nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, në rast se nuk duan për shkallëzime të mëtejshme. Dushan Janjiç nga Forumi për Marrëdhënie Etnike në Beograd thotë se përplasja protestuesve serb me pjesëtarët e KFOR-it 29 maj ka prekur linjat e kuqe të NATO-s, por edhe të vendeve perëndimore në përgjithësi. Për një gjë e tillë sipas tij, Beogradi zyrtar, por edhe Prishtina zyrtar janë të vetëdijshme, prandaj kërkesat e BE-s dhe SBA-s, thot Janjiç, nuk mund të refuzohen më nga palët. Pra nuk shoh që Beogradi do të mund dhe do ta dëshirojë të kundërshtojë NATO-n, por para së gjithash për arsye politike nuk mendoj që Kurti do të vazhdojë kundërshtimin e tij, tha Janjiç. Për momentin sipas tij, maksimumi asaj që mund të arrihet është ulja e minimumit të rrezikut për konflikte armatosur, e sidomos sulmeve ndaj KFOR-it. Qetësimi situatës në veri dhe mbajtja e zgjedhjeve lokale në komunat veriore të Kosovës. Sipas tij janë rruga që rikthen palët për dialogun dhe normalizimin e marrëdhënieve. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit ka deklaruar në Prishtinë se asociacioni komunave me shumicë serbe heq kontrollin e Serbisë në pjesën e veriut dhe e fut atë nën kontrollin e Kosovës. Kjo është arsyeja pse na duhet asociacioni. Nga perspektiva ime, asociacioni është për të hequr kontrollin e Serbisë nga veriu dhe për ta futur atë nën kontrollin e Kosovës, të kushtetut të suaj dhe të strukturës tuaj legale. Nuk shoh arsye pse dikush duhet ta shoh këtë krejt ndryshe, ka deklaruar
deklaruar Escobar. Emisari amerikan gjithashtu ka theksuar se serbët duhet marrin pjesë në zgjedhje pa kushte dhe se janë duke punuar për të arritur këtë.